Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se presidenti Aleksandar Vučić nuk ka asnjë interes që serbët e Kosovës të kthehen në institucione. Sipas saj, qëllimi i presidentit serb është destabilizimi i rajonit. Në një adresim për mediat, presidenti Osmani tha se janë të interesuar që serbët të kthehen në institucione, ndërsa Kosovën e cilëson multietnike. Vučić duhet të kuptoj një herë për gjithmonë se Kosova është një vënd sovran dhe i pavarur, me institucione legjitime demokratike të cilat marrin vendime për të gjithë qytetarët e Kosovës dhe çdo cep të teritorit të Kosovës. Kështu që kërkesat e një presidenti të një shteti tjetër, të cilat nuk bëhen në mirë besim dhe nuk e kanë asë njëherë në prioritet interesin e qytetarëve, por vetëm interesat destabilizues të Serbisë, nuk kanë asë një rëndësi për Kosovën. Jam e bindur që presidenti serb nuk është i interesuar që të realizohen ato që ai paraqiti si kërkesa, sepse ai nuk është i interesuar në kthimin e serbëve në institucionet e Republikës Kosovës. Jam e bindur që kur Vučić flet për rikthimin e serbëve në polici, në gjyqësi, ai në fakt po i prezanton këto vetëm si fjalë dhe vetëm si retorika për të hequr vëmendjen e botës demokratike nga ajo që po ngjan në të vërtetë, që janë përpjekjet e tij të qeverisë së tij, ushtrisë së tij në trajnime të vazhdueshme të forcave paramilitare, të cilat kanë për qëllim vetëm dhunën. Nuk e besoj se Vučić është i interesuar që serbët të kthehen në institucione, u shpreh Vjosa Osmani. Sipas presidentes së Kosovës, Vučić ka dëshirë që të destabilizojë rajonin, ndërsa thekson se asnjë fjalë e tij nuk merret seriozisht. Kjo nuk do të thotë se ne si institucionet tona mos të punojmë afër me të gjithë qytetarët tanë të nacionalitetit serb, në mënyrë që në përputhje me procedurat e ligjshme ata të jenë prezent në të gjitha institucionet e Kosovës, gjë e cila ju takon me kushtetut. Çdo e drejtë që i njihet serbëve në të gjitha pakicat e tjera në vendin ton duhet të zbatohet si e tillë, jo se thot Vučić, por është e drejtë kushtetuese. Ai dëshiron që para perëndimit të duket se po kontribon për diçka pozitive, por në fakt ai po punon vetëm për destabilizim dhe kthimin e vendit në vitet 90. Nuk duket asnjë fjalë e tij të merret seriozisht, por ne duhet të punojmë maksimalisht për vendin ton, njëkohësisht që të punojmë me ndërkombëtarët për hapat përpara dhe jo mbrapa. Qëllimi i tij ka qenë që t'ju hedh hi syve përfaqësuesve të Bashkimit Evropian dhe partnerëve të tjerë, por në fakt Vučić kur e thot këtë, nuk e mendon dhe as nuk e dëshiron, deklaroi presidenti Osmani.